Reshat Arbana për ndarjen nga jeta të regjizorit Fejzo ka dy fjalë, u shkëput një gjerdani kine Për ndarjen nga jeta të regjizorit të njohur, muaren Fejzo ka raguar dhe aktori njohur i kinematografis shqiptare Reshat Arbana, i cili e ka cilësuar si një humbje të madhe për artin. Arbana tha për mediat se Fejzo ishte një nga regjizorit më të mirë shqiptarë ndërsa përveç se bashkëpunëtor, ata ishin dhe miq të ngushtë me njëri tjetrin. Humbja e tij lajmi trisht për artin. U shkëput një gjerdan i kinemas shqiptare. Me Muharremin kam luajtur me të, Tek fiet që priten, ngushëllim e familjes dhe, dhe të gjithë miqve të ti. Fejzo ishte një prej regjizorve më të mirë shqiptarë, ka qënë një prej miqve të mi më të mirë, tha aktori Arbana. Kujtojmë se muaren Fejzo ishte prej dy javësh i shtruar në një spital një tali ndërsa në rojet në moshën 87 të djetë vjeqë pas vuante nga një së mundi rëndë.